Disa fakte interesante dhe ndoshta të pabesueshme rreth trupit të njerëzit. Pjesa e vetme e trupit që nuk ka furnizim me gjak është kornea e syrit. Ajo e merr oksigjenin direkt nga ajri. Zemrat e grave munden më shpejt se të burrave. Rreth 2/3 e njerëzve anojnë kokën e tyre në të djathtë kur puthen. Fëmia mesatar 4 vjeç kërkon të bëjë rreth 450 pyetje në ditë. Nëse lejohen të rritën gjatë gjithë jetës, gjatësia e flokëve të dikujt do të jetë rreth 725 km. Gjatë jetës së tyre, një person mesatarisht do të gëlltisë 8 merimanga të vogla. Buzët e njeriut janë qindra herë më të ndjeshme se sa pjesa e gishtave të një personi. Një puthje rrit pulsin e një personi në 100 rrahje për minutë ose më shumë. Një person kalon 278 lloje të ndryshme bakteresh tek personi tjetër kur e puth, por për fat të mirë, 95% e tyre nuk janë të dëmshme. Mund të humbisni 150 kalori në orë nëse goditni kokën në mur. Një person që pi një pako cigare në ditë është duke e bërë të barabartë të pishëm gjysë filxhani katran në vit. Për të gatuar për lajmet e fundit, bëni subscribe kanalin e Real News Albania.